Jemi rikthyer prapë në studio pas gjithë asaj atmosfere që na dhuron vajzat me defa e mysafirin tjetër të radhës se kemi një këngëtare shumë të këndshme dhe shumë dashur. Për neve është Linda Haka sot me neve. Linda, mirë se erdha. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë. Mas pari po nina shumë mirë që ta ambient, o zot, asnjëherë në studio s'u kon me një vend kështu të muni ta mansin shpi. Jo, super. Shumë mirë. Linda ka ndryshu shumë. Unë e Linda nuk muj pa të komentu, sepse unë nuk po di me qysh mi shpreh këtë emocion. A jam e gëzume, a jam e lumëtun, a jam e entuziazmume. E di që ki qef. Po, e di që kam qef shumë, jo për diçka, po jo për diçka se ti prej se erë dhe këtu në studio të pash, sytë tu ma këthyn Lindën edhe energjia është e njëjta. Linda është qajo e njëjta, për ndryshe je bo krejt tjetër njeri, unë përgëzoj shumë për këtë iniciative dhe për këtë ndryshim që e ke bo për veten. Unë kam thonë edhe i thomë shikuzve tonë, 2020 është viti i transformimeve. Nëse se cili për neve individualisht kena me ndryshu diçka, dikush fizikisht, dikush mentalisht, dikush shpirtnisht, dikush emocionalisht, dikush me familje, ama jemi të obligum me ndryshu diçka, se është viti qase. Linë se dia dinti, unë po merëm ka pak më astrologi. Po, që shiot kom për cilë. Ka buj fashën në storje në vete. Ndryshimi yt është shumë i dukshëm edhe unë e di që me siguri që një është ma lumëtën, a një është ma lumëtën kështu? Pa tjetër, guna e me. A e din që është mas pari kur po mendon që e ke hek një njeri për trupit. Një gjys, linde. Me gjithate nuk jom di keq edhe kur jom kone plot. Edhe ajo iniciativ do me thonë që e kom marrë ka ardhë këtë shumë rasisht. Jo që kom dasht tash mu do këmirë për televizion shumë t'jesht veç për veti. Se ata që më kanë dasht edhe që më dojnë më kanë dasht si me kilogram të tepër, si me tash ma pak. Sepse one e kom jo mundu me kriju një farë rritit njerëzve që nuk bojnë para gjykime ndukje, po që i dojnë ata njerëz shpirtnisht. Une kur e du një njeri shpirtnisht nuk më intereson bash heq që është do këtë. Bile shumë shpesh më thojnë a po që a kish vesha, po jo nuk e sha. As që ka vesha, as që ka bo ndryshim, as e sho për mrena. Edhe fatmirësisht që shumicën e njerëzve që më dojnë si Lindë, më ka ndasht shpirtnisht. Jo, ndashta dhe... Energjin që e jep ti, Linda është prej njerëzve troll në estrat, unë e punoj shumë gatë me të famshmit e Kosovës, po prej njerëzve troll që herën e parë kur e kam taku, e kam përqaf thuti që e në gjatë që 20 vjetë. Kjo e jep që atë afërsin ngrëkëcije për vetën e vetë, edhe shumë knatësi është me najtë me to privat, se ti ju se keni në pas, vetë unë e kam pas, nuk kam që kam ju bo shikus, nuk mundën i tonë me qenë afer Lindës si une. Lindë, knatësi është me të vërtet me të pasë në studio, edhe sërisht këtë Lindën e re me format të ri, shumë bukur. Knaqem që e ke bo këtë ndryshim. Qëka do t'i thu këtyne njerëzve të cilët tonë e din tash që ti ke pas një intervenim, e ke bo një intervenim 20 minutë që cili ty ta ka ndryshu jetën. Po, në fakt në fillim, krejt kanë qenë kundër pse po të regon. Kjo është një diçka që unë e kom pas nevoj dikush më tregu mu, po fatkeqësisht jo të gjithë e jepin një ndim për shëndetin, nështë hiq për dukjen sa është për shëndetin, me gjitha telet jetë në ndërgjegjen e tyne, po fatmirësisht jemi hala njerëz të mirë edhe për këtë, do të thëtë, për këtë iniciativë që unë e kom marrë, kësha dash me falenderu Ronin dhe Kosovarën të Pejes, kur nuk i kom pa, as kur nuk i njofë kush janë, hala nuk jemi taku fizikisht. Dhe me thonë gjithë shka ka qenë rasisht në telefon e kom pa një fotografi edhe kom shkrujt, me njerë mu kanë lajmru edhe në detaje se cilën që kanë bo e që më kanë shkrujt. Edhe unë me njëherë mas ati mesazhe e kom thirë mjekun edhe kom caktu terminin, s'kom mendu 2 herë. Arsyeja ka qenë se seriozisht pa ta fillu kohën e fundit me undi keq me shëndet, jo puna e peshës. Se unë edhe pse kom qenë e ronë, kom qenë shumë e letë në punë, në gjitha, dhe me thonë nuk është pse kom shku ashtu. Edhe në momentin që e kom shku, edhe kom kry intervenimin të nesërmen, shumica e shoqënisë më kanë shkrujt, edhe me njerë e kom qitë kush ka nevoj, hajdeni se s'ko ka shumë fështirë, se para se monis për Turqi qashtë madhe ma kanë bo shumica e kolegve, sa që unë kur jom njës kom lyp halal dhe ju kom thonë këshër ma një djallit, mos po bo diqka, seriosisht e kom marrë shumë intervenim, të isha mundëm edhe mos me uzgju. Mirë po dashti Zoti, fatmirësisht kom kalu shumë mirë deri këto dhe për që ato 10 muj, dhe me thonë tash që mu kanë bo 10 muj,
me i hik 57 kg prej vetvetes edhe me undi seriozisht si mi pas 20 vjet, është një mrekulli. Edhe ato që e kanë jetë me shku, po menoj, s'do me thonë ta shku shkona, që e banë, po nëse veç mendojnë për me ndryshu vetën shpirtnisht, hiq mos të hezitojnë edhe mos typin halal kërkon se si shku gjajo punë. Intervenimi ka qenë laparaskopi? Me laparaskop, po. Do me thonë nuk është me premje, që ka qenë për para 4-5 orë, është një operacion i thjesht 20 minutësh. Ta shumë nësë po thonë që mundet mësë me pas post-operative probleme, po ato ma mirë ishtë më u konsultu me mjekun, po me cilin do ku do që të vendosin, mirë po jo operacion i randë. Unë mas 7 ditëve kom dalë me një herën punë, bile vitin e kaluar në gjirimet e vitit 3, me një herë, dita e 8 ka qenë masi që jom këthy prej Turqis, edhe kom knu live, nuk kom knu playback, gjithë shka ka shku në regull edhe normal kom vazhdu jetër mas 8 ditë. E puna ushqime, se nështë aju intereson edhe shikuzve, tash e hanë, a kina i mënyrët veçantë? 15 ditë e para kanë qenë, do me thonë, me ato që am ka dhonë mjeku, mas 15 ditëve krejt që ka hajmë na në sofër tonën, që e qesim po në blender. Do me thonë, për mës me mundu, edhe në ditën e 30 kom vazhdu me hangër ushqime normal, edhe, do me thonë, jom rujt, nuk kom pas dëshirë me pas probleme, se kam jaft që e krynë këtë intervenim, po mas disa ditëve kam problem se mundohen me hangër me zërë, por nuk është e thonën, se ty nuk të hahet. Unë e kom halaqat në djenjen e ngopne, veç e di që nuk duhet me lonë lukthin zbrast, jep diçka ko pas kohë. Po mundohem me hangër shëndetshëm, edhe pse kjo puna jonë e din krejt që nuk është punë e lehtë, seriozisht nuk i koshëm. Mundosh kur vjen momenti shko blej i burekse. Po, se ty puna dhe koha ta imponon, mirë po ta shihaj me byreka e me krejt, po në sasi sa e nxenë, do me thonë nuk e teprojmë. Hajtë edhe njësë i pas kam vetë që aty dikujna. Ka e për gjunaj, ta? Po bre, mos e gjuj se gjuna. Edhe unë kam pas probleme me peshën të njetën, po nuk kam pas bashkë nëse... Te gona, Po kam pas, seriozisht kam pas, po jam lujtë shumë. Kam ditë një hub dheri ka 30 kg për një heri, kam hub. Problemi ka qenë që unë jam shumë gërman. Edhe qështë të në kohën të e rujt vetën, dhe më thënë, kur nuk e më ngi, tamam. Gjunaj, to është të besoj, o zëtë. Edhe pa të lëdzu një thanjet Pavarotit. Of, i ka thënë, Pavaroti ka thënë, kom e vdik edhe unë, edhe i trash. Po, dyjat. Kështu që... Për ndryshe u kom prej kuzhinjerve ma të mirë që njifet në Itali, kom përcjell një dokumentar shumë interesant. Po dokumentarin e fundit, dhe me thonë që e ka bo për punë të ushqimit, mas i u lidhë muhabetit e Pavaroti, e ka bo krejt ushqimin edhe e ka qitë në sofër edhe vetë ka dalë. Dhe ata i kanë thonë që u bo, ajo se kom bo për qef temin, se u bo në djetë, jo për diçka, po o mundu me u largu prej. Edhe une kam adhuru edhe Pavarotin, përgjithsi i adhuroj njerëzit e cilët marrë iniciativat me e ndryshu vetë vetën, si do që tjetë qëfar do lloj iniciative dhe qëfar do lloj vepre që bëhet për vetë vetën është një akt dashurie ndaj vetë vetës, kështu që na duhen më mësu mi dash vetën mas pari, e mas një tjertë. Linda, ti po vazhdan edhe me punë të tuat përdiqme, po të vizlojnë sytë o zot Linda, s'po mu knaqë të pa, duke shumë bukur edhe po më pëlqem kjo energji e re në ty, tregom që ka të resaj për këtë punës. Mirë, këtë që kjo pandemi më ka bo pak mirë në aspektin e punës, sepse kam pas kohë shumë me u marrë me projektet e mia që unë i kom planifiku me i realizu. Edhe i kom realizu një 80%, e tash po shpresoj që edhe që 20% me kry deri në fund vitit, që 2021 me në nëzonë me energji të reja, me pozitivitet, me largu qëtë pjesën negative që në shkoj kjo viti 2020, inshallah s'na kthehet më kur. Edhe po më do këtë vetri që kena me festu, ka me qenë 2021. Vala, seriozisht. Jo, po mendoj në atë aspektin e punës që kemi mësu me qenë energjik edhe në shkun 8 muj pasiv, në aspektin e punës që jemi mësu para dite mas dite me pas obligime, angazhime, po me gjitha të në punë që unë e kom planifiku, i kom realizu. Projektir e fundit që e kemi punu, e kom punu me Gazmendin, ka dalë një këngë shumë e bukur. Pak ma herët se me Gazmendin e kom punu një projekt me Ymer Bajramin, një këngë të Shqipnis mes me ritmike popullore. Mande e kom punu një projekt vetë, fundi jonë, edhe ato e kom realizu, dhe me thonë kretë që to jam punu mrena 6 mujve se s'kisha qa me bo, jo mundu me ja kushtu vetë vetës me punë.
vetë vetës, po edhe ardashëve që kanë pas dëshirë me pa diçka dhe me ndëgju projektet e mia. I falenderoj shumë, kom marrë shumë komentet mira, jo për dukjen, po për interpretimin, për këngë që ata i kanë prit me kohë gjatë. Edhe një shumë e lumtun që kom arrit ata njerëz që e dojnë muzikën edhe llojin e muzikës time që ju ka pëlqyer. Linda, ti je prej njerëzve që unë e kom punu me shumë artista, edhe sidomos në për live, po ti je njeri që nuk bën probleme kur. Unë ala nuk kam pas një xhirim ku Linda ka bëj problem. Larga saj. Kjo veç e merr mikrofonin meq, pa marr parasysh kush o të knua, është në tonalitet, a është mikrofoni mashkujve, a i femnave, a është i miksuma, nuk është i miksuma. Kjo nuk lodhet për atë punë, e merr mikrofonin edhe i gra. Lindë, ta ka që zoti zonin edhe vullnetin, po edhe një gjanlëk, si me thonë një shpirt gjant një artistit vërtet, që ke tolerancë infinit edhe për gabimet teknike, po edhe për gabimet njerëzore, edhe për ndër njerëzore, besa, pse, si? Gona, vetë fakti, po nisëm prej asaj që i pagabushëm këtë botë është veç zoti. Po. Dhe me thonë, qka do që ti kërkon jashtë natyrës tënde, ose prej teknikës, ose prej orkestrës, ose prej diçka, njerëz jemi edhe gabojmë gjithë. Dhe me thonë, kur qysh nuk mund është me koni për krymë, në diçka je i mangët. Unë nisë në gjithmonë prej vetë vetës, jo mundu se ndoshta shumë herë kom hangër bërtima prej njerëzve që nuk kanë qenë kompetent heq për punën që e kanë kry, edhe atë e kom pa, dhe me thonë, atë negativitetin, rrezet negative që ti lëshën të rreti, tash mu qone me bërtit pa lidhje, këto i prishë disponimi kameramanit, ati në mix që është tjetërit, këto në studio dhe normal që shkon pse duhet, kur munde me diçka pozitiv me bo. Nuk është veç në muzikë, po këtë dhënti, dhe me thonë, mundohem gjithmonë me shpërnda dhe të nëzanës të mi që i kam në shkollë, edhe gjithmonë ju flasë jashtë mësimit që nuk duhet me qenë tash ti e artist. Të na e kanë keq kuptu fjallën e artistit. Dhe me thonë, nëse ti e artist ki drejt gjithë shka, jo, kur gjithë ki drejt, absolut. Ti ki drejt veç me kap qatë mikrofon, për që ata ka jep zoti qatë dhënti, se se cili e kemi ka një dhënti në veti. Dhe me thonë, kur gjithë nuk kam ma shumë se se cili e kemi ka një Jupiter ma gjuhën teme. Po, me gjuhën tone, po. Po më përnuna pak ma popullor që me kuptu gjithë që nuk jem ekstra diçka pëse ti këndërën, kur gjë, ma ka dhonë zoti qatë mundësi edhe unë mundona me shfridzu, po jo me keq përdor. E ndoshta që ajo është ajo ana pozitive që mundohem gjithmonë me plasu të publiku. Më kujtohet një moment, ishte musafirë në prallë me Tupan, edhe paraprakisht e diskutojshëm që kur e kishim pikën me musafir zakonisht, kur erdhë Linda musafir i thamë, kemi një pikë që shto, po mos prejkësh, jo, liresht, qka do një, jo, liresht, qatë keni qef, mu veç qefi më buhet. O, jo, bre, vetëm për ato, po për shumë ftoft në salë, krejt vinë edhe ankohen, ftoft, i vetë njeri që zhjerë me të angu, për kur gjo kur, është Linda, asë nuk sot ftoft, asë nuk sot e mund, asë nuk sot... Jo, bona, për deri sa ju si staf e duroni për çdo javë, ose për çdo ditë që e keni emisionin, pse se durojnë për shembull 20 minuta gjysore, ajo tamam puna me qenë me ardhe dhe tash mua anku. Ankesat i lojmë në shpe kur vim me punu, kur vim me punu, artisti i vërtet. Apo shko, unë kisha pas qef na mi transmetu këngën tonë të re, të cilën bashkëpunimin e ri që e ke të fundit, mu më ka pëlqy kënga shumë, e po du mi transmetu edhe për shikus tanë, a ke diçka me na kallëzu, lidhur me projektin, si e ke punu, si ka qenë iniciativa? Po, në fakt në këtë projekt unë jo musafir. Gazmendin isha për 8 mars, para se të më mbyll për pandemis, edhe po më thot Linda e kom një këngë shumë të mirë, që sa kohë kemi planifiku me bojë diçka bashkë, po s'ka qenë kismet. Edhe thash po, gazi s'ka problem, mandej gjatë pandemis, gazet ju mundësu me ardhë këto, edhe këngën kër e kam dëgju më ka pëlqy shumë, tekstin kër e pash prej Valonit Bibës, që e ka mendu për duet, më pëlqej shumë mënyra se e ka shkrujt tekstin, jo me fjallë deshta, së mdeshte, kështët, po diqysh pak si rotull, duhet pak me mendu që ka dash me thonë, po me gjitha të teksti kapshëm. Aranjmanin e ka punu Sinan Kajtazi, një miki jemi që jo më rritë me Sinanin edhe falenderoj shumë se o mundu me dhonë maksimumin, po edhe e ka dhonë, dhe me thonë, po vlerësohet prej njerëzve, tash, po shpresoj që vazhdan me u pëlqy. Mirë, klipin? Klipin e kemi punu me videoartin, me Ilirin, po du me falenderu shumë se ka dhonë maksimumin në punë, edhe pse kemi punu shumë vonë,
ka ardhur prej Gilanit, mas orës 1 natës, gjithçka është bose. Është dashur me qenë veç na dytë në atë rreth ku kemi xhiru. Megjithatë e ka nxjerrë një klip ashtu që shkom dashtone. Është klipi I parë që është bërë diçka dhe unë nuk jam shumë kërkuese, po në fakt kam qef pak detajiste me konë sa I përket bukës. S'kam qef me dalë një diçka mrapa keq, mu dok një diçka din. E di që më kuptojnë, asnjëherë s'm kanë keq kuptu asnjë produksion. Sa herë kemi punu, bile gjithmonë kanë kërku aki mendim. Jo, kur gjës pi u prishi, veç që kjo nështë asi shkon mirë për ty, mu do keq, e për mu, po është realizuar ajo që unë e kom pasë që. Okej, hajde po shkojmë me klipin e fundit të Linda Hakaj edhe kthehemi pas pak. Mi që jemi sërish në studio, Linda, urime shumë, po më ndoj projekt I realizum bukur edhe përgjithsi një qetësi shpirtnore, po ta jep edhe gjithmonë kur kënon ti, unë s'paku tash për veti për tjerë s'po du më fol, po nuk kemi çka më. Jemi no comment. Unë për veti sore, zakonisht mas shumë të live e kom ngu në oksigjen. Po, në oksigjen e kena ngu gjithë. Edhe kur I ka ardhur rradha Lindës me këndu, definitivisht kom dasht krejt më konë qetësi edhe veç Lindën e shijoj në maksimum zonin ton live, edhe të përgëzoj për këngën edhe për klipin, edhe të uroj suksese shumë. Unë me muzikën Lindë nuk merrem fort vesh, apëtin, se për shembull e një Valonin ose Besimin ose këta shok ton, zakonisht thonë ja që to mirë, ja që to distonoj, ja që to boni, unë ashtu s'di hiç. Dhe më thonë hiç se kuptoj atë pjesë. Ama e din çao mirë çao. A diçka di. Unë vesh e di unë vesh çka di për një artisti, se audicione kam majt shumë, edhe e kuptoj këtë botën e artit, a di çysh e masun e artistin. Ama përcjell emocionin as ma përcjell. Vesh çaq di me kallzu. Unë kur këton dikush mot me këndu me zanin e Zotit, mas mirin bot, teknikisht në regull, çka di unë, qysh doni thoni, unë veç e di që s'ma jep emocionin. Ajo puna e interpretimit, që të shpesh herë kom dasht me thonë, nëse unë në studio, ka qenë një kongë bash zamani I djalmenis, kur e pa taknu para një 10 vjetëve në studio, dhe një 3 herë kom kaj, deri sa kom hi me një qizu. Sa herë më kujtojt aje kongë, kom vjen edhe prap njejt në digjohëm, se është një kongë me një tekst jashtëzakonshëm edhe kur ka dalë ajo kongë në televizion, s'ka pas njeri që s'm ka shkujt me më thonë, hej, Lindi, na my të kaj. Thash moni presi një 3 herë kom kajt edhe onë. Dhe me thonë ajo shpirtnore, që shte e ndin gjatë interpretimit, e ndin edhe, s'ka lidhja mervesh, as mervesh në muzikë. E përcjell emocionin. Përcjelljet emocionale bohen nëse ti ki emocion gjatë interpretimit që asaj kongë. Dhe me thonë, nuk është interesant veç hinë këna e studio dhe hajt ditën e mira, sa ashtu kënon se cili, po menoj nuk ka njeri që në qitë staf që nuk din me këndu një kongë. Absolut. Jo, ti po thu, po 1-2 herë me provu, 3 herë gjithse si ki me këndu. Ose mi pas një mentor të mirë afer vetës. Që ata po du me thonë, është interesant. Dikujna një amërmendja, jo në nuk di, jo mundesh. Mundesh, provaj e 2-3 herë edhe ki me mujtë. Po është për cilja emocionale sa mundet me u plasu deri te. E ke pas kënu të na për një vit 3 atë kongën me... është të më kujtojtë e më libre. Tash s'po di për cilin vitri e të folë, se më ko një 2 vitri me orkestrë live. Me pusin që ja ka një helmu, si ishte e kongën? A, që në kalaja. Që në kalaja, në ke këndu. Edhe sa herë që të ndëgjaj atë kongë, unë emocionohem shumë se bash shpirtin e ke dhonë. Ke ambienti, ke atmosfera, hajde begoni që asi viti 3. Interesant u konë, vala. Bash interesant se u konë me orkestrë live. Po. Se tash me playback, së është fort interesant. Me producentin tem, po kom problem për qëtë vitri, se po më thot, jo po bojmë, jo s'po bojmë, jo aftoft, jo kjo, jo ajo. Unë I thash, se di shka dhe me bo, tja dhe me bo, as dhe me bo, valan program të viti 3, une me gratë e mija dhe na mi bo, valajn. Edhe që s'del viti 3, maj miri. Që ato është me bo një super të grave. Na dhe na mi bo, madami do mi bo programin festiv, ala se kemi saktu datën, po dhe na mi bo, edhe me musafiret, edhe besot të gjitha gratë, musafiret që kanë qenë prezente, këto që I marrin me trajtu temat ndryshme, të gjitha më kanë thënë, a kina me bo vitri, se janë të eni madamin si pjesë jetës tyne. Unë, se për më thënë, se u I thëmë, po a së di, ala, kena mi bo ajo, po kalzona se do të mi bo fustanet. Edhe më s'haro se kërkush halo s'ka bo një emision veç me gra për vitin e ri. Apo kuptan, po jo. Thonë gjithë shka është me dalë një shka interesant. Unë I thëjsha Valoni, du me bo një emision për gra, sepse bol kena pas futbol,
për burra. Debat politik Debate për më burra. parë, zotin më gonë se balë më. Të gjitha emisionet që kanë qenë për të gjithë, po kryesisht burrat i kanë këqyrë, neve grave na kanë lanë me do seriale turke, spanjolle, edhe na vendosëm, na trijat, vendosëm mu ullë edhe me i bo një emision pak ma ndryshe për zonjat, edhe me qenë të përfshime tëna zonjat, edhe një nan, edhe një grun menopauz, si unë. Edhe një vajzë e ri, cila është karieriste dhe akoma nuk e ka gjetur fatin e jetës. Apelojmë. Gjithë ju djemë beqar, ju lutem. Jo, nuk i lutemi. Jo, zemër se, a dhe vishë ka di me tonë. Vish mu lajmëru. Fatin kërkosh s'pëta merke, shtu e kishim të shkrujt me. Une, kur i kom bo 26 vjetë, po, ani, punë e maven, o jytje, nuk ka ku me shku. Une i bona 26 vjetë, ki qoqet kështon këshyrëshin, dhe me kësha po preta, për tjenë ma. O njerëz, unë isha dhonë mas shkollës, mas kurseve, mas punave, mas nuk kom bikjen men. Edhe burin që jetoj sot, jom njoft ma herët, po kujna i ka ronë men që duhet mu martu, harroje. Ose që duhet me, edhe ndërko, krejt gjithë shka u bo mrena 2-3 mujve, më ma qitë në men që hej, këtu jo ma vëdi. Edhe nej se u krya jo farë procedure, fejesës e martesës, ku e thash, u bo amas një viti, thash unë u martova, as kuptoja dhe në bëjsha heq. Edhe një fjallë e gjyshës tem me halam kujtohet, u konë shumë e meqme, plak që i ka kry 4 vjetë shkollë, po që i ka ditë shumë prapavijat e atyne ndodhive që ju ka ndodhë atyne me përvoj. Edhe dhe ke qërë qika e me. Dhe ke këtu edhe në fund botës dhe ke me shku. Ata ka shkru që të shqyqër që se dim dhe ke të shkru me. Kush kish bon men, dhe ke qone babgjyshin tëne e kom na fakë. Dhe ke edhe ti ku me ditë veç dhe ke i shala jo qëtë zotin a i fatë mirë dhe ke se po s'patët fatë, as ju vynë diploma, as ju vynë leja e keret, as ju vynë puna, as shkolla, as kur që Po, bre qashtor, shumë është me nënësi fati njëtë, shumë është me nënësi. Linda tash me djallin, nikosisht se tu e pas parasysh që puna jonë është ma shumë i përket natës, se sa ditës, janë do angazhime pa orar se nisnave vetë prej vetës. Sa pikit pështirë me menagju kohën edhe në profesion, edhe në familje, edhe si nanë, edhe si familjare? O, zemrosh, pak është problem, se tash dikush mundet me thonë, a i po e keni zgjedh vetë, po krit në regull është, nuk ankona, asë njëherë nuk jom anku prej punës, edhe asë njëherë nuk ankona prej obligimeve tjetës që i kemë, se si kam veçon, po i kemi gjithë. Me gjithate, unë pak kom qef me eksperimentu në për punat ndryshme, dhe me thonë, përveç punës të muzikës, e kom edhe punën që punoj në shkollë, jap landën e solokandimit, edhe është një obligim shumë i madhë, se një prind kur ta beson ty fëmin, ti absolut nuk mundesh me nda prej fëmijët tanë. Edhe unë mundona maksimumin me dhonë në drejtim që nesër ai fëmijë, unë sot kur isha në për Filharmoniat Berlinit, në për skenat botnore, mu zemrat që ka që mbohet. Pa mbarësisht a ju binë men që jam dikon, as jam që ju binë men, jo nuk mërzit në ahi se e shoh punën temë dhe i shoh ambicjet e mija që i kom pas në kohën kur kom fillu, edhe tash normal me eksperiencë e me vitet punës që i kom punu, nuk është ma fështirë se atëhere. Po kjo puna me menagju, pak problem, po fatmirësisht familjen e kam gjithmonë për krah bashkëshortin që, dhe me thonë, nuk kisha mujt as një hap me e qitë. Jo veç më punën e muzikës, po në as një punë tjetër, mos me pas për krahjen. Nanën edhe vjerën gjithmonë i kom pas afer, dhe me thonë, pa i pas këtë dyja s'kisha di qa me bo, her njënën, her tjetërën mu kanë gjind, edhe tash se cili prind ka qef me janë gjitë dorën fëmijët vetë, në këtë siklet kur nuk din që ka me bo. Unë i kom ngarku pak, po e di që kanë ma bo halal i shala se. Jo më që halal ata kanë knaqësi. Po është knaqësi gonë, po. Knaqësi e veçantë është nipët e mesat, unë menzi po i presë. Unë kom një që po thojshin që duhen ma shumë se fnit nipat edhe mesat, ashtë sa është të vërtet nuk e dive që e di që për i familjarëve të mi bojnë shumë për nipa dhe për mesa. Sa vjet i boni djali? Djali i boni 5.5, mirë tash para shkollore, penim vetëm pak ma i rritën, po veç edhe seriosisht tash pikon pak ma letë se ka dalë pak prej dorës me s'ka pamper, s'ka cucëll, s'ka i ka u rritë pe njën vetën, jam po futboler, po shka me një luft futbolit. Edhe po e shoh që ka fillu më mu heka i obligimi, si nonst hekët si obligim, po pak të zortat po.
ose po kam ma shumë lehtësim, e kam edhe shoqen tem Blertën që kur po kam kështu të ngarkesa, veç të bëj ma lehtë e one kur ka qenë bebë ma e vogël, jo, nuk kam pas mundësi. Tash pak ma lehtë e kam. Linda, me ndru krejt pak kësajna timës djallit. Ti muzikante edhe mësindonëse, do më thënë edhe këngëtare. Çka kishe bu diçka tjetër jashta muzikës, nëse si shekon muzikant? Une, kuku tash ki me kesh kur tregoj, që në konë ma e vogël, s'ka pas kurs që se kom kry. A kom shku për roba qepse, a kom shku për frizera, a kom shku për grimera, a kom shku normal, gjithë shka është e lidhne me artin, po dyqysh s'pedi me shumë kurse, kom shku në kurs matematikës, kom shku se i kom kry 2 shkolla paralelisht edhe gjimnazin edhe muzikën edhe më ka interesu gjithmonë puna e landve, me geografi, me histori, po s'kom pas qef me lanë veç me mësim, kom pas qef me shku edhe në kurs me mësu pak ma shumë se atëhere, dhe me thonë, kur unë e jam shkollun nuk kemi pas internet, tash me hin me ullumtu, tash Google e ki shumë ma let, po. E atëherë diqysh jam konë shumë fmi i shkept, 24 orë jam konë rrugë. Po jo në rrugë për keq, po në rrugë për me mësu diqka. Në qofë se veç si shabo, solo këngëtare, s'po di, ndashta e kësha marë, diqka prap me artin, me flok, me grim, po, me diqka po. Medicini jo, garant. O, mos ma përmen, bregon, ma ke prek pikën e dopt. E ta shta të regoj edhe një sekret. Kur e kom kry shkollën e fillore, nana jame ka punu në spital, ka qenë motër kryesore në kirurgji, edhe Indjeri Bajram Regjepi gjithmonë kanë punu shumë bashkë, tu i thonë nanës, i shallat qika sta dhe vazhdojnë mjekësin, unë e mjekësin e kom dasht me shpirt. Se e kom pa nanën tem sa ka bo për njerëzit e tjere dhe ju kam falenderu shumë. Do me thonë me dalë me nanën tem prej Mitrovicës, deri prej vendit ku kom jetu në dejt e ura Ibrit, si ka pas në 500 metra, po 1-2 orë kena metë. O, si ja je mirë, faleminderit që më kënë dimu këto që më kënë dimu aty. Edhe unë i kom lakmu diqysh shumë ati profesioni human, po edhe reputacionin që e ka pas të pacient që kam pas nevoj se aty nuk shkoj njerës që prej qefit, po shkojnë prej zorit. Edhe ti kur ti gjindesh dikujna në kohët vështira, në kohët mirë edhe mësë mi shku dikujna nuk është shumë problem. Edhe në ditën kur ka qenë provimi pranus, unë e kom pa në rrugë Axhem Bajram të Ndjerin edhe i pitha Axha Bajram kom konkuru. Ani shumë mirë, tha unë si jam në komision, tha po ti ki krit 5 po thash i kom krit 5 po nikosisht edhe me vajzën e Axhës kom qenë me një klasë. Po tash qëre zoti nuk është i gabushëm, është i pagabushëm këtë drejtim. Vajza Axhës u pranu, jo që si ka pas pikt, po njona o dash mu pranu, jo 2 hakaj. Edhe se kanë këqyrë kush është, ato e kanë marrë dhe unë e kom met jashtë. Unë e kom ranë depresion. Si jom pranu. Thësha, unë e qysh me krit 5. Thësha, jo met, po dhe vajza Axhës me krit 5, po se kanë ditë cila është vajza e motrës Sabrije, po dhe e kanë marrë njona, s'ka lidhje. Edhe unë, mas një muje, nuk dojsha me shku heq kërkon, drejtori i gjimnazit në atë ko, Indjeri, drejtori Jusuf, peshon rrugë dhe jemi njoftë se kemi qenë afër me shtëpi edhe po thotë Linda, ku ke vazhdu shkollën e mesme, thash kërkon. Pse, thash po du me najtë shtëpi, thash s'm kam pranu mjekësi. Ti në gjimnaz prej nesrit edhe ka marru puna jo. Unë jo, ai veç kish regjistru edhe mi ka bo krejt prej të hanës me ardhe në shkollë. Po nikosisht edhe në shkollën e mesme është hap e muzikës në Mitrovic, drejtoresha, Alirie Halili Koshi që kisha da shumë e falenderu. Po më she edhe po thot Linda, prej nesrit, shkolla e muzikës starton si shkolla e mesme. Edhe më pekqyri, thashëm regjistru në gjimnaz. S'ka lidhje, tha, ti do të vish ta në paralelisht, tha. Para dite shkon në gjimnaz, mas dite vjen shkollë muzikës, tha, dhe ma, nuk moj 2 shkolla, ato nisi me mrok panik. Jo, ti duhesh pa tjetër me ardhë dhe kemi qenë një gjenerat me 15 vetë, me 15 nxënës që kemi fillu në shkollë muzikës, po paralelisht kom shku. Mjekësia më ka pas met, kështu pik. Po tash them shiqyr që s'm kam pranu mu, se vajzës Axhës që jeton në Amerikë, ju ka gjindë shumë kjo profesion edhe ju ka desht. Mjekësia mu s'mu kish desht këtu, se edhe me pas kry s'kisha mujt me vazhdu me profesionin, se për me qenë mjek ose infermier ti duhesh me ilon krit tjerat pun anash, kështu që s'kisha mujt me arrit. A dim pse e përmenda, unë jo rasisht e përmenda, sepse në përgjithësi na që kemi qitë punën televizive, që to njerëzit mendojnë, kryesisht mendojnë që na bojmë qef shumë. Na nuk bojmë pas qaq shumë qef, po qef bojmë. Nuk është që s'bojmë. E ka unë shoqen e ngushtë, ajo është doktoresh Otorino,
edhe gjithmonë kur ulem me bu muhabet, si tash për shembull qesim foto prej, flasim që këj kolege jam ose këj kolega jam, dhe ajo gjithmonë thot, ha bre çfarë pune ke ti, unë si po shkojnë punë, po më dhem këtu, po më dhem atë, po më dhem. Me ankesa s'kanë faj. Edhe se cila puni ka bukurit e veta, por mjekët janë me të vërtet njerëz të cilë sakrifikojnë shumë edhe japin shumë për neve. E unë gjithmonë thom, kur vjen punat me studion e njoni për fëmijëve, të mitë ose të valonit, ose kështë thom, qyre tash mirë është më bo doktor, por nëse s'munesh, të më thojnë e pse doktor, për thëmë punë, a keni në i konë të e thirë, o ti avokat, ose o ti këngëtare, kërkon se thirën qashtu, o ti doktor. Më duket krejt të familjet shqiptare, senin e parë prioritet që kam pas për fëmijët ose doktor ose mësus. Qëto 2 sene. Ama jo bre fjutër ti logarita që shdush në aeroplan me bu më ndodh një aksident, pytja parë është a ka doktora mrena. Normal. Nuk të vetë kërkush a ka frizera, as a ka moderatora, as këngëtare. Veç është edhe një profesion shumë që në fond, sa do që ti je i lodhën, në fond kër është suksesin që ti ke shpëtu një jetë, dhe më thonë nuk krasot në asë një profesion tjetër, unë e qashtu e marrë tash, ndoshta. Kështu që Linda mirë ke bo që si e bo doktoresh. Shumë mirë, faleminderit zotit që s'm kam pranu. Kishë livdu që shpilivdojnë qita. Po, jo vetëm ajo, po ti më siguri kishe përfundu në për emisione televizive, kishe qenë një doktoresh shumë e famshme. Po, se e di une. Dhe një shka ma shumë se mënë, okej. Por, kish rok edhe kjo pandemia e këto probleme tash le, ma mirë, pandemi kena e shpesë. Kushtet jo të mira që po ankohen doktorat, mas një pacientat po ankohen për doktora, kështu ma mirë na knoq me muzik. Ajo është, ti realisht je doktor që na jep qetësi shpirtnore me këngët e tua. Doktoresha zemrës. Doktoresha zemrës, po. Na relakson me këngët e tua, që ajo është ma e mira. Bjen mirë që arri, do me thonë, për mes tingujve, me plasu një qëtësi shpirtnore të njerëzit. Seriosisht, se dhe ajo është një lloj shërimi. Po, që atash, ti na shëron me këngët e tua. Adelina, kema ne pyetje të Mianis me hartë natale? Nisja, ja, veç nisja. Mianis, a me po pret, ha? Të shohim që po Hajde, që akona, me të s'po pres me pa. Si e vesh, jeme.